Është dërguar për gjykim dosja për katër të miturit të cilët në maj të vitit 2023 vranë me thik 15 vjeqarin Fation Bici në Gramsh, dosja është pranuar nga gjykata Albasanit me të gjitha akuzat që ka kërkuar prokuroria, përvarsisht pretendimeve të mbrojtis që jo të gjithë të miturit të gjykojnë për vrasje në rethana cilësuesë në bashkëpunim, kërkesa është refuzuar dhe gjykimi vion me të njëtën akuz për të katërt, gjykata ka pranuar kërkesën e mbrojtis për gjykim të shkurtuar, ndërkë mbrojtja ka kërkuar gjithashtu pavlef shmëri të aktive pasi pa të miturit janë marrë në pyetje pa praninë e prindërve. Në këtë rast, gjyshtari ka kërkuar që këto pretendime të paraqite në seancën e rallës, da e të miturve rëndu në akuzat e rënda si vrasin në rethanat të tjera cilësuese e kryer në bashkëpunim e 15 vjeqarit fation vici, vrasin në rethanat të tjera cilësuese e mbetu në tentativ e të miturit me iniciale më lë, të arestuajt për vrasin e kryer në, në bashkëpunim, Ergi Karaj, Steven Murati, Gjonatan Qekrezi, kërkua një ndryshim të masës e sigurisë nga mas burgim. Në mas lecuës në korik të këti viti, por gjykata e rëzoj kërkesën e tyre. Në gjarja rëndë shënua vetëm pak metra lak shkollës ku 4 adolescentët i bën prit ku shërjoj të fation bitit me të cilët ishin konfliktuar në rjetet sociale.